Po, okay, ai gjithashtu thotë që ka mbështetjen e Amerikës dhe se ka çfarë problemi. Ky është problemi më i madh që unë i them L versus L ose L, do të thënë, kupton çfarë them? Ne duhet të fokusohemi tek një njerëz që të vjen mashtron dhe thotë që ka Amerikën nga mbrapa dhe se ka. Unë jam nga mëngjesi deri në darkë me kongresmen, me njerëz që jam në për evente gjithkohon, janë miqtë mi, jam në për Pashkë të bëj me ta dhe nuk vin në Shqipëri të them njerëzve un kam Amerikën me vete, dhe Amerikën e kam. Sa ata që më mbështesin mua në Amerikë nga kongresi janë njerëz që më njohin mua. Okay, njohin sinqeritetin tim, e din luftën që kanë bërë këto 2 vjet në Shqipëri, e din që duat luftë korrupsionin dhe kanë një mbështetje organike. Pra, Kokalarin e bezdis fakti që një nga ato, se kemi folur shumë. Që Lapaj thot kam mbështetjen e Amerikës, kur në të vërtetë mbështetjen e kam unë, thuati. Nuk thash atë, un kam kongresmenët republikan që ta marrim qartë qartë. Ky ka folur me një ish punojse të departamentit, me një punojse të departamentit të shtetit që çuditërisht e bën ambasadore dhe s'ka asnjë gjë të keqe sepse ti ngrihesh në karrierë, okay? Dhe ky del dhe shet mend me kët. Domethënë për mua është ai është si Liliput dhe më vjen çudi e para, e dyta. Unë e kam faktuar në Facebookun tim që ai ka gati 70.000 euro të harxhuara deri tani dhe nuk jep shpjegime se ku i ka gjetur. Plus zyrën e ka tek e ka pranuar vet publikisht, mbasi e nxora unë një postim për këtë, që zyra jon po është 3500 euro, a 3000 euro, që e paguan po na jep një nga themeluesët tan për free. Okej. Okay, do të thënë bie 36.000 euro. Ti limitin e ke 5000 euro. Ke thyer në ligj apo jo? Mund dalim këtu e para. Por nga ana tjetër deli thot atyre, unë kam zyrat, po më jepni 4 kompjuter e ju. I thot populli se ne s'kemi lekë dhe po e nxjerrim, do të them, po e ngrem nga 5 dollar. Kjo është gënjeshtër, kjo është mashtrim. Se ti ke po harxhon 70.000 euro, kanë një nga kompanitë më profesionale që kanë bazën në UK dhe zoti ti, do të them, nuk ka absolutisht asnjë gjë të keqe. Problemi këtu është se po gënjen thuati, kjo është çështja. Jo, pse nuk ka transparencë të fondeve? Nga vijnë fondet dhe si po indian, kush po t'i jep këto fonde pa filluar mirë? Se ti s'ke filluar të mbledhësh 5 dollar këtu, 5 dollar atje? Atëherë ku janë këto fonde është punë transparencë, do të them midis kësaj dhe midis këtij që del dhe thotë un kam Amerikën nga mbrapa se të flet dhe me fodullokë. Ke parasysh? Jo vetëm Amerikën se ke, por ajde na jep llogari nga vijnë lekët, ky është problemi vetëm. Pai, okay, mënyrën e të folurit ndoshta e ka edhe të vetën, nëse mund të ndryshojmë të folurën dikujt. Po. Ma më ato pse me, po pse ty do duket normale ai e folur me fodullok? Jo, mos sa ke fodullok, ai mund të ketë stilin e tij të folurit ashtu. Është katunares, ndoshta nuk e di, ai është fodullok për mua. Është fodullok ose e vjen nga ignoranca sa asnjë. Ai ulet me analizë shumë të përgatitur nëpër studi dhe ai flet atyre me fodullok. I përgjigjet atyre me fodullok. Ti nuk mund ta bësh kët. Imagjino ai është fodullok në gjëra kështu. Imagjino ta kesh këtë njeriu, kryeministra, president dhe të vinë të flasë ty me këtë gjuhë. Në mënyrë absolute jo. Po qëllimet për shembull, ato plus që nuk ka fjalore se duhet kuptosh edhe këtë. Unë nuk e di sa e gjenti atë të artikuluar, okay? Po personalisht në gjithë këto kohë që kam qenë në Tiranë dhe kam parë disa intervista, më ka bërë shumë përshtypje artikulimi i tij. Unë kam 27 vjet e ikur në Amerikë. Është faktor që të shqetëson ose më marrë? Sigurisht, absolutisht, sepse unë kam pas problem të flasë në Shqipër ta përkthyer, sepse më vinte mendimi në anglisht, nuk është se po shqisja, nuk ka absolutisht asnjë gjë, por problemi është që ai ishte këtu, ka mbaruar shkollën këtu, nuk është shkëputur kurrë nga Shqipëria, dhe me që e shet mend që është juristë kështu, artikulimi duhet ta kishte perfekt. Është pedagog, më sa kuptoj. Unë nuk e kishe lënë pedagog, por kjo është problem tjetër, po këto janë të tëra gjërat e vogla që ti merrin mbledh dhe kupton se kush është Adriatik Lapaj. Nuk është se s'ka ndonjë gjë fodullok është problem, po nuk ka ndonjë gjë të kesh në një fjalor që nuk është shumë i pasur. Është okay. Nuk ka njësoj si ide tuaja për nismën e ti, për ndryshimet që kërkon votën e emigrantëve. Po, votën e emigrantëve do ai që të futet në mbështet. Ajo është që bëri Albin Kurti. Unë se kam dash votën e emigrantëve për një arsye. Sepse vota e emigrantëve në Amerikë, në diasporën në Amerikë, është jo nga këto lëvizja diasporare që janë komplet okay, dhe këta të Sorosit, po flasë për një lëvizje tjetër të shqiptarve që kanë të rjetë në Amerikë, që janë wealthy, në kuptimin që kanë real estate në New York, kanë pas pozicione në politikë në qeverinë e New York. Janë pjesë e komunitetit dhe jetesës aty. Po, dhe njerëz që vërtet janë shumë serioz krahasim me këta që ti shef këtu. Dhe ata kanë dashur ta bëjnë dhe unë e kuptoj që ne na duhet se s'bën vota e diasporës sepse ndihmon në shumë gjëra, por problemi është ti votën e diasporës, nëse do e bësh nëpër ambasada dhe ty ta kontrollon po i dirama, ose qeveria që vjen, mund të jetë edhe qeveria tjetër, pa. E pa opozitës që mund të jetë pushtet. Pa.
qoftë se ty ta kontrollojnë këtë nëpërmjet ambasadave, unë nuk e dua votën e diasporës. Atëherë më lejo të pyes për çfarë do i takosh ti diasporën në Amerikë kur ata nuk votojnë dot, që të kthehen për deputet. Na duhet ndihma, na duhen njerëz me integritet në parlament. Për 2025, domethënë fokusin e kam aty, nuk e kam tek jo po sill diasporën ti, jo po hap referendumet, këto janë budalliqe me ok, po fatkeqësisht ky këto po i shet. Po ti marrësh all hold, dhe ti analizosh, nuk bën asgjë që do bëj referendume. Mund të bëjmë pyetje të sinqertë? Jo të sinqerta, po dua të të pyes ty personalisht. E shes si rival të drejtë për drejt Lapajn, duke qenë se jeni të dy me një nismë të re? Fare. Pra të dy po e filloni nga zero praktikisht. Fare. Problemi im është që un shoh njerëz të tjerë që po përdorin këto ta ngrejnë, dhe që t'ja shesin e diramës në t'artmen. Kujt i intereson ta ngrej Lapajn edhe ta shes? 100% meta i pari, janë një grup këto që i rinë afër. I kam diskutuar gjatë tek çani, i kam përmendur. Këta Lapaj është vegël, okay, që më fal. Lapaj. Kja themi Lapaj, se nuk e kuptoj rëndësinë, seriozisht nuk e kuptoj rëndësinë. Jo, mua më duket sikur e bën me tendencë, ndaj ta kërkoj. Po nuk e bëj me tendencë, unë thashë nuk e bëj. Okay, pse do nga gjuha, nga anglishtja. Po pse do gënjej për këtë?